Kjo është prova gjenerale e koncertit simfonik Alma Espanjola, që do të vjetë në skenën e Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit më 13 tetor ora 19:00. Për herë të parë, Orkestra Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit do të jetë në ndirgjimin e maestro spanjol me karierë ndërkombëtare, Ricardo Casero, që do të sjellë për publikun temat spanjolle që kanë motivuar kompozitorët më të mëdhenj të historisë. La primera vez que estoy y la primera vez que trabajo con músicos albaneses. Është hera e parë që vi këtu dhe punoj me muzikantë shqiptar. Kemi vendosur kontaktet e para dhe pse jo mund të bashkëpunojmë edhe në të ardhmen. Kam punuar në shumë vende, por shoh që ka shumë të përbashkëta në trashëgiminë muzikore mes Shqipërisë dhe disa vendeve të Spanjës. Nuk duhet ta humbisni premierën e shfaqjes së mërkurën, pasi kemi punuar shumë që t'u sillin diçka që nuk e keni parë. Drejtori artistike në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit, njëkohësisht solistja në violinë e koncertit, Abigaila Voshtina tregon për Ora News përgatitjet e fundit të shfaqjes. Është një vepër repertori që luhet shumë pak në të gjithë botën, jo vetëm tek ne që nuk është luajtur kurrë. Ja vlen të njihet, ka lirizëm, ka romanticitet, është një koncert romantik, mos harojmë që Vinjaski vetë ishte një violinist. Koncerti simfonik Alma Espanjola vjen si bashkëpunimi i Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit me ambasadën spanjolle.